Rokfor nuk ka ndryshuar qëndrim dhe nuk do të lejoj kalimin e kamionve me ngarkesë më të madhe se 3.5 ton në pikat kufitare në Jarinj dhe Bërnjak. Bisedimet për këtë çështje mes përfaqësuesve të NATO-s dhe kreu të komunës së Zubin Potoku dështuan. Kfor nuk po lejon hyrjen e kamionve me mbi 3.5 ton as në rrugët alternative, ndërsa përfaqësuesit e serbëve në veri thonë se kjo po i pengon në furnizimin me produktet ushqimore bazë. Sipas tyre, komandanti Kforit Erhard Drevs ka thënë se ky urdhër është dhënë nga komanda e Kforit dhe se nuk ka autoritet për të hequr bllokadën. Në marrëveshjen e gushtit ndërmjet qeverisë së Kosovës dhe Kforit, u sankcionua se ndihma humanitare do të lejohet që të hyjë në Kosovë me automjete deri në 3.5 ton, në pika të caktuara kufitare, pas një vlerësimi nga një organ i caktuar i pavarur ndërkombëtar, që ekziston nevoja për ndihma humanitare. Ja kanë përsëritur Kforit se duhet i përmbahet mandatit dhe se nuk është mirë që ai të marrë rolin e doganierve kosovar, u shpreh një nga përfaqësuesit e serbëve, duke shtuar se kjo bllokadë rrugëve alternative ka bërë që tashmë të ndjehet mungesa e artikujve të konsumit të gjerë në veri të Kosovës.